Kuptoj keni vëshirësi të mëdha në opozit, shpresojmë që t'i ka përzeni sa më shpejt. Fjallën e merë, Donika Kada Bujupi, kryetare e grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Përgatitet, zonja Shpresa Hadri, nga kuvëndi i Macedonisë. Faleminderit shumë. Kam një diçka për procedurë, më falni Donika. Tani, në fakt, ne s'kemi vënë minutazhin, unë mendova që zonjat e nderuara do din vetë të organizohen në mesazhet që do t'japin. Në qoftë se jeni dakord të bëjmë një kufizim të minutazhit. Besoj që e mira e grave është që vendimet i marrin me konsensus, kështu që s'besoj që na duhet votim sot. Ju faleminderit shumë, zonja Arta. Duhet kemi këtë. Faleminderit. Të nderuara mike dhe kolege nga Shqipëria, nga Mali i Zi, nga Preshev, Bujanovc, mirë se erdhët në Kosovë. Sigurisht që është një kënaqësi e jashtëzakonshme që jemi në një takim të jashtëzakonshëm i cili vazhdon nga viti i kaluar. Sot dita thret që përtej simbolikës që ka ky takim i jashtëzakonshëm, këtë bashkim forcash ta vëm në funksion të betejës së madhe e cila vazhdon me shekuj dhe e cila pavarësisht disa të arriturave nuk guxon të ndalet për asnjë ditë dhe për asnjë moment, sepse ka rrezik që të prapa kthehemi. Ashtu si në shumë vendet e botës, edhe në Kosovë, kjo betej duhet të marë formë me të organizuar se kur, sidomos kur ka rrezik që të arriturat të degradohen. Dhe për fatin e keq të grave të Kosovës, ne kemi një rrezik me të cilin sot përballemi, kemi një qeveri të dominuar nga burrat të cilat në luftën e pas skrupullt për pushtet haruan interesat e shtetit, duke përjashtuar gratë nga vendimarrja dhe duke u prapakthyer në të gjitha proceset, pavarësisht se ishin të njëjtit të cilët gjatë fushatave zgjedhore me votat e grave arritën pushtetin dhe premtuan që do t'i përfaqësojnë 50% në kabinetet e tyre. Sot, nga 22 ministri, kemi vetëm 2 ministre. Dhe kjo është për keqardhe, dhe kjo nuk është asafër 50%-shit. Të dashur amike, ndryshimi vjen me përkushtim dhe ne sot të zgjedhurat në këtë parlament dhe në parlamentet përkatëse dhe ato pa gra në qeveri dhe në komuna duhet të bëhemi bashk për të realizuar lirim përmbajtësore dhe jo vetëm formale. Ne përfaqësojmë, por ne nuk jemi pasqyra reale e grave tona. Beteja jonë duhet të jetë për ato mira gra të cilat morën fëmijët e tyre në krah dhe ikën rrugëve ilegale duke migruar, sidomos në këta 6 muaj të fundit, duke u bërë prej e kontrabanduzve dhe trafikantëve, për faktin e thjeshtë se në vendin e tyre nuk zën një vend pune dhe nuk ishin një të ardhme dhe shpresë që nesër do të bëhet më mirë. Është detyrë dhe obligimi joni që sot të flasim në emër të tyre dhe sot të punojmë që kjo situatë të ndryshoj për të mirë. Të angazhohemi për me shumë drejtësi, sepse dhuna po rritet dhe pa drejtësit sociale po ashtu. Të luftojmë, sidomos në Kosovë, për të drejtën e prones, sepse vazhdom të kemi ligje të mira, por të cilat asnjëherë nuk po zbatohen. Të angazhohemi për me shumë përkrahje për gratë police, të cilave vazhdon të ju mungoj pakoja sociale, edhe psa to balafaqohen drejt për drejt me krimin dhe jeta e tyre çdo ditë në rrezik. Të angazhohemi me shumë për gratë prokurore dhe gjykatëse, të cilat pengohen nga politika në ndjekjen dhe luftimin e së keqes. Të angazhohemi të dashur amike, që në spitalet tona gratë lehonat mos keqtrajtohen. Ne çdo ditë po marrim lajme që foshnjët e tyre po vdesin për shkak të neglizhencës dhe që ato po keqtrajtohen deri në shkallën që rrezikohet shëndeti i tyre. Dhe është punë jona që të sjellim ndryshim. Të angazhohemi për të gjitha ato gra viktima të dhunës dhe të dhunimeve në luftën e fundit në Kosovë, të cilave po mohohet drejtësia dhe sot 15 vite pas. Të angazhohemi, nderuara ministre, për nenat e të pagjeturve, të cilët po presin tashë 15 vite që të kuptojnë diçka për më të dashurit e tyre. Për te i fjalëve të bukra, është koha që të ndërmarim veprime konkrete, që edhe atyre të japim një përgjigje për të drejten që u takon.
të angazhohemi që mamografi të cilin e blejmë bashkë me përkushtim me gratë deputete për te i partive politike të shkoj në të gjitha komunat dhe në të gjithë fshatrat e Kosovës, sepse kanceri po vazhdon të vrasë. Të angazhohemi që pushtetit të japë prioritet arsimimit të vajzave dhe grave, sepse vetëm kështu mund të luftohet dallimi, kur kemi gra dhe burra të cilët garojnë me kualifikime dhe mundësi të barabarta. Të angazhohemi për të gjitha ato gra në biznes, pasi politikat fiskale rëndojnë bisupet e tyre dhe shpesh për kundër përpjekjeve mbi njerëzore dhe punës e jashtëzakonshme që ato bëjnë, bizneset e tyre shuhen. Pra, beteja jone për bashkët është që të vazhdojmë me përkushtim edhe për gjyshet tona të cilat sfidohen deri në mjerim me pensionet tepër të ulta për nenat të cilat rrezikojnë gjithçka në kërkim të një jete më të mirë për fëmijët e tyre. Dhe sidomos të angazhohemi për gjeneratat e ardhshme, për vajzat tona të cilat meritojnë më shumë se kaq dhe meritojnë më mirë se kaq. Nëse ne bëjmë gabime, ata nuk do të na falin. Lejoni që për fund të sjell urimet më të përzemërta për të gjitha ju, për të gjitha gratë e Kosovës, të Shqipërisë, të Malit të Zi, të Preshevës, Bujanovcit, për të gjitha gratë e botës, me shpresë që t'jemi bashkë në beteja tona, me shumë përkushtim, me shumë kurajo për ditë më të mira. Ju faleminderit dhe urime. Faleminderit zonja Hadri dhe suksese në detyrën e vështirë që keni si kryetare e grupit. Kam përshtypjen që jeni e vetmja kryetare e një grupi parlamentar. Atëherë të dyja, unë e di që është shumë e vështirë që ti sjellësh brenda disiplinës partisë deputetët, kështu që juve pa dyshim që e keni një detyrë të vështirë, por jam e bindur që e kryeni me shumë sukses. Fjallën e merë, për cilën tash? Fjallën e merë zonja Zylfie Duraku, apo e lanqova shpresën, po? Atëherë shpresa Adri, përfaqësuese e Parlamentit të Maqedonisë. Përgatitet Mimoza Afizi, deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Të nderuara bashkumbasi nga të gjitha trojet shqiptare, të nderuara kolege deputete, më lejoni të përcjelli përshëndetje dhe të falat nga të gjitha gratë shqiptare nga Maqedonia. Vetë fakti që ne sot diskutojmë mbi temën e gruas në udhëheqje, sfidat dhe të arriturat, tregon se në këtë fush ekziston një problem që kërkon trajtim, diskutim dhe gjithsesi një zgjidhje. Duke u bazuar në të dhënat statistikore dhe në realitetin që e prekim në përditshmëri, kuptojmë se fatkeqësisht ende jemi larg trajtimit, përfaqësimit ose mundësive të barabarta në shoqëri për të gjithë pa dallim gjinie. Me theks të veçantë kur kemi parasysh përfaqësimin në pozita udhëheqëse në institucione shtetësorore, në ekzekutiv, legislativ, po ashtu edhe në gjyqësor. Njeriu për nga natyra ka tendencë që problemin dhe zgjidhjen e tij të shoh larg vetes, në anën e kundërt duke i ikur përgjegjësisë. Kjo qasje dhe ky mentalitet duhet t'i takoj historisë, pasi që tani më barierat si kur që janë interpretime tendencioze edhe të shtrembruarat të traditës, kulturës dhe religionit, që kanë qenë shkak për një diskriminim të skajshëm ndaj gjinisë femërore, edhe atë jo vetëm asaj shqiptare për të femrës në përgjithësi, kanë humbur kuptimin dhe ka progres në këtë drejtim. Për të qenë të sinqertë, ne duhet të pranojmë që së pari fajin duhet të kërkojmë tek vetvetja, pasi që historia flet se jo rauherë gruaja ka dhënë një kontribut të çmuar si në fushën e çështjes kombëtare, ashtu edhe në atë arsimore, shkencore dhe kulturore. Nëse ne duam të kemi më tepër të tilla, duhet të pyetemi dhe mësojmë se cili ka qenë çelësi që zëri i tyre ka mundur të depërtoj për te mureve të kullave të gurta edhe ti tregoj botës mashkullore se edhe femra krahas me mashkullin mund të kontribuojë në zgjidhjen e çështjeve madhore edhe në ofrimin e një jeteje më të lumtur për gjeneratat e ardhshme. Ky çelës nuk do jetë që këto ishin më të diturat,
pasi që janë të shumta ato femra që kanë dituri dhe përmbi të gjitha që shumë shpesh thire në zërin arsyes. Por të njëjtat ishin dhe janë më të guximshmet për ta treguar atë. Si femra politikane që kemi, na takon që përveç tjerash të jemi edhe nxitëse, inkurajuese dhe fuqizuese të femrave që të inkuadrojnë në pozita udhëheqëse, përballen me sfida nga më të ndryshmet dhe t'ia dalin me sukses. Është një fatmirësi që tani më problemi i vijimit të shkollimit të femrës si një nga komponentat më diskriminuese ndaj saj, tashmë i takon së kaluarës. Të dhënat e fundit janë mjaft inkurajuese dhe tregojnë një trend gjithnjërit në rritje të femrave me arsim të lartë dhe sipëror, madje më shumë raste me përqindje edhe më të lartë se gjinia komplementare. Kjo lë të kuptohet se resurset njerëzore dhe profesionale në sasi dhe cilësi janë më se të mjaftueshme për kryerjen e detyrave dhe obligimeve qytetare, shtetërore dhe kombëtare, por mungon përfshirje e tyre në vendet udhëheqëse. Mendoj se stadi shoqëror në të cilën gjendemi ka nevojë akoma për emancipim të vazhdueshëm, deri në atë shkallë sa që të mos ketë nevojë për detyrime ligjore ose kushtetuese siç është ku ato prej minimum 30%. Gjithsesi që deri në arritjen atij niveli të zhvillimit shoqëror do të duhej që bashkërisht të mendojmë në drejtim të zgjidhjes së një modeli të përshtatshëm të obligimeve ligjore për një minimum të përfshirjes së femrës në politikë, në të gjitha mekanizmat të përfshirjes dhe institucionet. Në këtë drejtim, na shërben shembulli kuotave të barabarta 50-50 në Francë, ose modeli i kuotave neutrali që është 60-40. Në këtë të fundit, obligimi ligjor do të ishte që përfaqësuesit nga asnjëra gjini të mos përbëjnë më shumë se 60% ose më pak se 40% të pozitave në një listë partijake ose në një organ vendimmarrës. Ky lloj kuotash ndërton një kufi maksimal për të dyja gjinit dhe shpesh është përdorur për të hedhur poshtë argumentat e kundërshtarve të kuotave se ato janë diskriminuese ndaj burrave. Shembujt e këtij dhe të tjerë mund të na shpijnë drejt kapërcimit të hendekut mes vlerësimit të mendimtarve politik dhe filozofëve si Platoni, Aristoteli, John Locke, Hegeli e të tjerë, që konsideronin se për gratë nuk kishte vend në politikë për shkak të përshtatshmërisë së tyre në rolet si nëna dhe gra. Opinion ky që ka qenë aktual deri në fillim të shekullit 21 dhe nga ana tjetër të vizionit të ish sekretares së SBA-s dhe kryetares së NDI-s Madeleine Albright, e cila pohon se çdo vend meriton të ketë udhëheqësinë më të mirë të mundshëm, që do të thotë se grave duhet të jepet një shans për të garuar dhe se shtetit që nuk e mundsojnë këtë e privojnë veten nga një numër i madh i talentëve. Së fundmi, më lejoni të përfundoj me një porosi që ashtu sikur ne të gjitha që jemi inkurajuar dhe frymzuar nga shembujt të suksesshëm të guximit të femrave dhe politikaneve ndër shekuj, si në planin kombëtar ashtu edhe në atë ndërkombëtar, kështu të bashkuara sikur që jemi sot, të bëjmë shembull dhe shtytse për fuqizimin e femrës në vendimmarrje në vazhdimsi. Të drejtën për barazi nuk duhet t'ia kërkojmë askujt. Atë thjesht duhet t'a gëzojmë dhe shfrytëzojmë. Pasi fundja, femra, gruaja, nëna, është ajo qenje që jetës ia sjell më të bukurën, jetën vetë. Rjedhimisht, për një qenje të tillë, besoj fuqishëm që pritshmëritë duhet të jenë më të mëdha, për ide dhe vendime bashkuese, bashkëpunuese, mirë menaxhimi dhe prosperiteti. Ju faleminderit dhe urim e festën edhe njëherë. Faleminderit zonja Andri, fjalën e merr Mimoza Afizi, deputete e Kuvendit të Shqipërisë, nënkryetare e AGD-s. Përgatitet zonja Besa Baftia, Kuvendi i Kosovës. Faleminderit e dashur Arta, të nderuara kolege deputetet mbar shqiptare, të nderuara kolege mikprice kosovare. Është hera e dytë që jemi në Kosovë, që ndodhemi në Kosovë për të bashkëbisetuar edhe për të ndarë mes nesh mendime të vëra për politikën dhe për gratë shqiptare. Dhe dua t'ju them që takimi me ju
ka qenë një nga privilegjet dhe kënaqësitë më të mëdha që më ka dhënë mandati i deputetës së Republikës Shqipërisë. Prandaj ju jam shumë mirënjohëse. Ju jam mirënjohëse gjithashtu e dashur Teuta për kontributin që keni dhënë që ditën e parë të krijimit të Aliancës së Grave Deputete. Ju erdhët në Tiranë dhe përveç kësaj Alianca jone Grave Deputete u krijua dhe u ngrit sipas modelit tuaj. Dhe kjo ka qenë, do më thënë, lidhja më e ngrohtë edhe më e rëndësishme që kemi patur mes nesh. Nimi frymzuar nga profesionalizmi juaj politik, nga guzimi që keni patur për të shkuar përtej interesave politike dhe për qenë bashkë në zgjidhjen e problemit të grave kosovare. Ky ka qenë edhe motivi jon dhe unë kam besuar gjithmonë se kjo forca juaj vjen po aq sa nga cilësi që keni, por edhe nga numri i konsiderueshëm i grave deputete në Parlamentin e Kosovës. Prandaj edhe unë kam insistuar gjithmonë që në këtë fazë të zhvillimit politik të Shqipërisë, rritja numrit të grave dhe kuota është një faktor i rëndësishëm, e dashur Monika, mendoj edhe dashur Melinda. Prandaj ne si Aliancë e Grave kemi insistuar pavarësisht hezitimeve, ne kemi insistuar që të arrisim numrin e grave deputete në parlamentin ton. Jemi aktualisht 29 zonja, rreth 20%, por është pikrish kuota e futur në vitin 2008 që na bëri të kalojmë nga 6-7% të kalojmë në këtë numër 20%. Dhe ne po tentojmë që të shkojmë tek 30% që ose një çik më tepër, sepse mendoj se e meritojmë. Prandaj desha t'ju përshkruaj krejt shkurtimisht një nismë ligjore që kemi ndërmarr si Aliancë e Grave Deputete. Është një nismë shumë e rëndësishme për përmirësimin e kodit zgjedhor, i cili do të prek edhe zgjedhjet e ardhshme vendore, edhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare, edhe që konsiston në disa drejtime. Dua t'i bëj të njohura për ju, megjithse ligji juaj zgjedhor është krejt i ndryshëm nga ligji në Republikën e Shqipërisë. E para, kërkojmë që listat e kandidatëve të paraqitura nga partitë apo koalicionet të mos jenë të përbëra në 30%, por në 40% gra, por një rritje e konsiderueshme. Dhe tjetra që është shumë e rëndësishme, që gratë të jenë të baras shpërndara në listën e kandidatëve dhe jo të vendosura në fund të listës, si që ka ndodhur rëndom më përpara. Kështu, në çdo tre emra të një pasnjëshëm, kemi kërkuar që të ketë të paktën një grua. Kemi kërkuar që mos respektimi i këtyre kërkesave ligjore të çojë në refuzim të listës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe jo të dënohet me gjobë, si që ka qënë deri më tani, rreth 7.000 euro gjoba për mos respektim gjinie, që është një shifër fyse dhe për dignitetin njerëzor edhe që ka bërë që motivet dhe synimet e ligjit të mos realizohen. Dhe së fundmi që është një diçka mjaft e veçantë, edhe shpresoj që nëse miratohet do të jetë një rezultat shumë i rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme lokale. Kërkojmë që edhe në zgjedhjet lokale, çdo parti apo koalicion të mos kandidoj për kryetare bashkie më pak se 20% gra. 20% në fakt duket sikur është një shifër e ulët, por në Shqipëri përbën një hap të madh cilësor, sepse krahasuar me 1% që është aktualisht, kemi vetëm 4 kryetare bashkish dhe komunash në 385 që ka aktualisht Shqipëria me sistemin e vjetër. Prandaj, them që ne e kemi menduar këtë si zgjidhje kuotën, si zgjidhje momentale për momentin e zhvillimit politik të vendit tonë dhe ne po lobojmë fort me gjithë faktorët që influencojnë për miratimin e ndryshimeve të propozuara. Që ndryshimet tona të mos ngelin në letër, po lobojmë me kolegët tanë burra, kryetarë të grupeve parlamentare dhe sigurisht me kryetarët e komisioneve dhe sigurisht me liderët e partive që janë personat më të rëndësishëm. Kemi pas një lajm shumë të mirë, kemi pas një deklarat të tre liderve të tre partive kryesore, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që në zgjedhjet e ardhshme lokale, në listat e partive për antarët këshillave bashkiake të jenë 50% gra. Është një premtim shumë i mirë dhe ne shpresojmë fort që të mbahet, por sigurisht ne nuk tërhiqemi për të miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor.
Deja ta përfundoj me zgjedhjet lokale në Shqipëri, që po afroj 21 qershori, në Shqipëri do t'jetë një moment i rëndësishëm për Shqipërinë, sepse krijohet shansi për një administrim të ri vendor, shumë të fuqishëm dhe të përgjithshëm. Dhe unë mendoj që kur vjen nevoja për përgjithshmëri, kush më mirë se gratë mund ta bëj. Ne po kërkojmë edhe mbështetje të organizmave të ndryshme ndërkombëtare, edhe në media, që mbështetja ndaj grave kandidate në këto zgjedhje dhe vëmendja ndaj tyre të jetë shumë fishuar. Për ta mbyllur, desha them që unë jam deputete e Shkodrës, dhe respektoj pa fund forcën e grave të zonës sime dhe forcën e gjithë grave shqiptare, mbarshqiptare, dhe për të mos qenë një anshme në një cilësim, dua të citoj fjalën e një konsulli të huaj, konsulli francez, që para shumë kohësh ka qenë, para shumë kohësh, ka ndej ka jetuar gjatë në Shkodër dhe ai ka dhënë një cilësim që mua më ka pëlqyer shumë. Ai ka thënë që në asnjë vend të botës grat nuk ushtrojnë një veprimtari më të fuqishme se tek shqiptarët. Unë i besoj kësaj dhe prandaj jam bashkë me ju jam përkushtuar fort kauzës së rritjes përfaqësimit politik të grave në vend. Ju faleminderit dhe gëzuar 8 marsin. Faleminderit zonja Afizi, fjalën e merr Besa Baftia, Kuvendi i Kosovës. Përgatitet Albiona Ibrahimi, përfaqësuese e grave të Luginës Preshevës. Faleminderit. Faleminderit kryesuese, të nderuara deputete, të nderuara përfaqësuese të trojeve shqiptare, të nderuar të pranishëm. Sot është një ditë kur gratë trajtohen në mënyrë të veçantë. Është një ditë kur flitet shumë për gra. Mirë po, e kam përshtypjen se shoqëria shumë shpejt i harran ato, edhe pse gruaja paraqet që lizën bazë të jetës dhe shoqërisë. Duke i ditur se gjysmën e popullsisë e përbëjnë gratë, ato vazhdojnë të mos kenë statusin e barabartë me burrat. Kosova ka një kornizë ligjore mjaft gjithëpërfshirëse dhe mekanizma për sa i përket barazisë gjinore. Mirë po, zbatimi mbetet sfit. Edhe pse ka përmisime, gratë mbeten më pak të përfaqësuara në proceset vendimarse në të gjitha nivellet. Ato janë më pak të punësuara, më pak të paguara dhe më pak të avancuara. E kjo nuk i kontribon zhvillimit demokratik të një vendi. Situata socioekonomike mbetet sfiduese për avancimin e gruas në shoqëri. Sot, një shumicë grave nuk kanë mirëqenje sociale dhe kanë një jetë të vështirë ekonomike. Nuk ka vend në Evropë me kaq pak gra në tregun formal të punës se sa në vendin tonë. Vetëm 18% e grave në krahasim 55% që janë burra. Më pak se 10% e bizneseve janë në pronësi të grave. Vetëm 3% të gjitha kredive shkojnë për gratë. Pak prona janë në pronësi të grave që janë diku rreth 8%. Është dëshmuar se në vendet e BE-s produkti bruto vendor dhe zhvillimi ekonomik do të rritet me gratë në tregun e punës, e sidomos nëse ato janë në funksione menaxheriale. Në vendin tonë, edhe në sektorët ku numri më i madh i të punësuarve janë gra, si për shembull arsimi dhe shëndetësia, pozitat menaxheriale i zënë burrat. E kjo është brengose, sepse gratë nuk po mbështesin dhe nuk po e shtyjnë përpara njëra tjetrën. Ne duhet të shtojmë angazhimet tona që pa marrë parasysh bindjet tona partijake, të mbështesim gratë që ato të jenë në pozitë shumë të avancuar shoqërore politike. Ne duhet të synojmë që gruaja të jetë sa më e përfshirë në vendimarrje. Unë besoj se gratë gjykojnë drejt, janë më të zonja se burrat dhe mund të japin zgjidhje dhe alternativë për përmirësimin e jetës së tyre dhe të qytetarëve. Në fund, më lejoni që të gjitha grave, kudo që janë, t'ju uroj këtë ditë me shpresë se me punë dhe me angazhime më të mëdha të bashkuara do t'i arrijmë synimet tona. Ju faleminderit. Faleminderit, fjalën e merr Albiona Ibrahimi, përgatitet Zylfie Duraku, përfaqësuese e grave nga Malizi. Të nderuara deputete nga Kosova, Shqipëria, të nderuara zonja dhe zonjusha nga Mali i Zi, Preshevës, Bujanoci,
Ju faleminderit deputeteve, organizatorëve të Republikës së Kosovës për ftesën që na kanë bërë, edhe pse shpesher Preshova lihet pas dore nga politikanët. Kjo është një gest shumë i vlerësuar që gratë dinë të punojnë drejt dhe të bashkëpunojnë me të gjitha gratë shqiptare në të gjitha trojet. Shihet se pa kontributin e gruas, shqiptarët nuk do të ishin aty ku janë. E ceki këtë edhe për në Lugin të Preshevës. Në të gjitha vendet e botës, të Europës, femra nuk është e kënaqur me pozitën që ka. Por në Komunë të Preshevës, të Bujanocit dhe Medvegjës, ne përballemi dyherë me këto vështërsi që i keni ju, shembull Kosova dhe Shqipëria. Fal ligjeve të Evropës dhe fal kontributit të OSBE-s, kemi një kvotë edhe ne 30%, por kjo nuk do të thotë që jemi të kënaqura, sepse përqindja e femrës në Lugin të Preshevës është mbi 50% dhe ne femrat punojmë në drejtim që të rrisim këtë përqindje, nga 30 në 50. Nga 38 këshilltar që posedon kuvendi komunali Preshevës, 12 jemi femra dhe të gjitha bashkëpunojmë. Përfshirja e femrave në për institucione, për fat të keq, ka filluar me vonesë në Komunë të Preshevës, por jo vetëm nga padrejtësit ndër vitesh, por edhe nga mos interesimi i vetë femrës, sidomos i femrave intelektuale, të cilat duhet të jenë nxitëse edhe për femra tjera. Në Komunën e Preshevës, femra është e përfshirë në institucionet komunale, arsimore, shëndetësore, ku dihet se femra ka një karakter më të ndjeshëm dhe për ata është më se e nevojshme prezenca e femrës në për të gjitha institucionet. Në një shkallë është zhvilluar edukimi i femrës si në arsim fillor, të mesëm dhe universitar, si dhe në një shkallë më të lartë vejdisimi, por femra preshevare e ka vështërsin më të madhe të shkollimit, sepse kemi munges të universitetit të gjuhës Shqipe, ku duhet të udhtoj femra preshevare drejt Kosovës, Shqipëris dhe Macedonis, fatkeqësisht me kuota të caktuara, të limituara, ku ky limit pengon femrën preshevare të shkollohet. Andaj bëj thirrje nga këtu të shfrytëzoj rastin, ministrive përkatëse të na ndihmojë në këtë problem, të bëj pa limit kvotën, sidomos për femrat, ceki sidomos për femrat. Sikur se ministrive përkatëse në Republikë të Kosovës, Shqipërisë, po dhe asaj të Maqedonisë, në mënyrë që të kemi më të lehtë të përballemi me problemet e shkollimit. Problemet tjera që na preokupojnë grave preshevare janë problemet shëndetësore, si ato primare dhe ajo sekondare, por problemi më i madh i femrës preshevare është problemi i maternitetit. Dhe shfrytëzoj rastin nga këtu të falënderoj qeverinë e Republikës së Kosovës dhe atë të Shqipërisë për ndihmën, fondet që na siguruan, na dhuruan për të funksionuar, për të hapur maternitetin, ku fatkeqësisht kjo nuk po funksionon ende, por jo nga puna jonë, po nga padrejtësi që na bën Serbia dhe nuk na e le të hapim maternitetin që të finalizojmë dhe të funksionoj si është planifikuar. Lindje duhet të kryhen në qytetin e Vrajës, duke përfshirë këtu maltretime psiqike e materiale, ku e më e keqja është se fëmijët e lindur në qytetin e Vrajës, sa të jenë jeta duhet të marrin dokumentacione në qytetin e Vrajës e jo në vendlindjen ku janë ata. Më e keqja është edhe se në për dokumentet që të marrim banorët e Preshevës të cilët kanë lindur në Vraj, të gjitha dokumentet i marrim në gjuhën sërbe, asnjëherë në gjuhën shqipe, edhe atë në gjuhën sërbe të formës qirile. Kalojnë edhe deri tek deformimet e emrave të vendbanimeve dhe kjo na sjell shumë probleme kur kemi femra të udhtojnë drejt një qytetit sërb, të marrin dokumentet dhe kjo na nuk kupton se nuk kemi përdorim të lirë të gjuhës dhe të shkrimit shqip. Dhe nga kjo kuptojmë se qeveria e Serbisë është e interesuar të dëboj shqiptarët nga Preshova, Bujanoci dhe Medvegja, duke i bërë padrejtësi shumë të mëdha. Sa i përket zhvillimit ekonomik bizneseve të udhëhequra nga vetë gratë, ende s'ka filluar apo shumë pak.
kuftoj grat afariste si të Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë të jenë pjesë e investimeve duke kontribuar në mënyra të ndryshme ku komuna e Preshevës ka strategjinë e saj të zhvillimit ekonomik, ka zonën industriale e cila është e gatshme për investitor të huaj dhe nga këtu juftoj gratë të nderuara afariste të suksesshme që të vini dhe të investoni në komunën e Preshevës. Kemi nevojë edhe për trajnime, seminare, por më shumëti do të ishte nevojshme edhe trajnimi i grave në biznese të vogla apo të mesme dhe në vendimarje. Për t'i kaluar të gjitha këto pengesaj që i kemi në gratë e luginës së Preshevës, duhet të jemi të gjitha të bashkuara dhe kërkoj nga ju që të jemi të gjitha të bashkuara që të kemi një rrugë të përbashkët të suksesshme. Ju faleminderit dhe një herë ju uroj festën e 8 marsit. Faleminderit Albiona. Fjalën e merr zonja Duraku, përfaqësuese e grave të Malit Zi. Përgatitet zonja Shukrie Bytyqi, Kuvendi i Kosovës, e cila do të jetë folësia e fundit për këtë seancë. Të nderuara zonja kryesuese të seancës, të nderuara zonja deputetet të Republikës së Kosovës, Republikës së Shqipërisë, Maqedonisë, si dhe përfaqësuese të politikës së Preshevës dhe Malit të Zi. Nëse parit ju falenderoj për ftesën dhe ndjehemi të privilegjuar dhe të lumtur që gjendemi sot në mesin tuaj, unë si aktiviste, ndërsa shoqja ime është aktivistë këshilltare zonja Hatice Gjoni në parlamentin lokal të Ulqinit. Jemi mbledhur sot në këtë datë të rëndësishme për ne për të kujtuar vujtjet e sakrificat e grave në breze, por dhe të arriturat e tyre dhe sfidat për të ardhen. Femra shqiptare në Maltezi ka pas një rrugtim të gjatë në rrethanat e vështira, edhe pse në trojet e veta shekullore, por në një shoqëri multietnike ku u përball me sfida të ashpra, dhe të qenunit gru dhe shqiptare njëkosisht. Nëse analizojmë rezultatet e arritura që nga periulla fillimit të shkollimit të femrës në Maltezi, kemi progres të dukshëm megjithse duhet ende shumë punë dhe këmbgulje për të përmirësuar pozitën e saj në shoqëri. Shkollimi i femrave tona fillon me vonesë në vitet 1960, gjërsa shkollimi i lartë merrhove me hapjen e Universitetit të Prishtinës. Nga ky universitet u pajise me dituri dhe njëkohësisht përforcua ndjenjen tonë kombëtare. Kosova për ne ishte dhe mbetet një nën e dashur që na mundsoi të shkollohemi në gjuhën tonë kombëtare në nesin dhe afërsinë e njerëzve tanë. Në këto rrethana, unë personalisht ndjej një obligim moral që në emnin të gjitha gjeneratave të bëj një falënderim publik Kosovës për mbështetjen e vazhdueshme në edukimin e rinisë tonë. Faleminderit motra dhe vëllezër kosovar, ju mbetemi borxh për jetë. Fatkesisht me vonë pason periudha mbylljes së Universitetit të Prishtinës dhe kjo ndikon në stagnimin e shkollimit të gjeneratave tona për një dekadë. Fati ynë në këtë fatkesi ka qenë hapja një dere tjetër, gjysmë shekull e mbyllur për ne, pra hapja Universitetit të Tiranës. Falenderojmë shtetin am për kontributin që i po jep në edukimin e brezave të ri. Tani rinia jonë me pak barjera gjusore dhe paragjykime po shkollohet edhe në Podgoricë dhe vendet tjera të rejonit. Me gjithate, përkundet faktit që kjo gjenerat e ka me letë të integrohet, në çdo mjedis, fatkesisht ardhmeria saj mbetet ende me shumë pikpytje edhe pa ndonjë perspektivë në vendin e vetë. Pikresht në këtë drejtim duhet të fokusohemi e të punojmë më së shumti. Nëse analizojmë situatën në mënyrë kronologjike, kontributi i femrës gjatë etapave të zhvillimit tonë si popull ka qenë i madh jo vetëm në ngritjen e vlerave individuale të familjes, por edhe në procese shoqërore e politike. Ajo u kysh si patremon në procese demokratike dhe bë pjesë kritike ndryshimit. Trazirat në ish Jugoslavi dhe Kosovë reflektuan edhe tek ne. Gratë qenë të vendosër në kërkesat e veta për të drejtat e pakica dhe pare zjerë mbështetën popullin e Kosovës për pavarësi. Kujtoj gjithmonë protestën e gruas mbas vrasjes makabre të familjes Jashari, ku mbi 300 gra nëna me shamia në kokë e lotë në sy,
motra e vajza të reja mbushën sallën e kuvendit komunal në mbështetjet e nënave kosovare, me çrast bëmthirje për hapjen e dyreve të shtëpijeve tonë për refugjat. U të i kaluam me sukses edhe kjo sfidë. Është shumë e çuditshme që e keqja na bashkon aq shumë sa mahnisim botën me humanizmin tonë. Por për fat të keq, kjo nuk ndodh në paq. Këto vite pra që janë të dhimbshme, por dhe privilegji i madh i kohës që jetuam. Femra shqiptare e Malit të Zi sot është shkolluar. Kemi kuadra të profileve të ndryshme, por megjithatë pozita femrës në shoqëri është në nivelin e duar, pothuajse pa përfaqësuar në jetën shoqërore, publike e politike. Femra ende s'ka arritur të marrë postën e qeverisjet lokale përveç postit të nënkryetarit të komunës dhe një këshilltarje në kuvend. Nga kjo kuptohet se postet në nivelin qendror as që diskutohen. Vendet udhëhese dhe vendimarrëse sot janë ende të rezervuar për meshkuj. Shoqëria jonë për fat të keq nuk po e shfrytëzon gjysmën e potencialit intelektual që disponon. Mentaliteti i mashkullit nuk ka ndryshuar shumë. Domosdo, në ngelet vetë neve të luftojmë për pozitën që na takon në shoqëri. Një sfide kohës është dhe përballje me situatën e rënd ekonomike, sociale në vendet, sidomos në trojet ku banojnë shqiptarët. Nuk ka zhvillim. Edhe pse jetojmë në vendet me potencial të madh ekonomik, proceset e privatizimit nuk kanë dhënë rezultate dhe si pasoj ka ardhur të mbyllja e shumë vende të punës. Pjesa dërmuese të rinjve janë pa punë dhe në këto kushte janë të detyruar të mbesin në vendet ku studiojnë apo të migrojnë në perëndim. Trojet tona po zbrazen dita ditës. Prandaj duhet të brengosim më shumë për këtë fenomen barkomtar, sepse një ditë mund të na kushtojë shtrenjtë. Andaj në mbetet pra të punojmë bashkarisht për çështje të mëdha kombëtare, me çrast mund të shkembejmë ide, të koordinojmë aktivitete, të hapim biznese të përbashkëta e tjerë e tjerë. Pra mendjet tona në angelet i bashkojmë vetë, se tokat tona i ka bashkuar Zoti. Ju faleminderit dhe urime për 8 mars. Faleminderit zonja Duraku, fjalën e merr zonja Shukrie Bytyqi.